Përshëndetje, tema për sot në qytetari 8 është pikërisht në kërkim të një vendi pune. Gjatë sa teme mësimore, në situatën e të nxënit, do të shikojmë pak çfarë duhet për të fituar një vend pune, përse arsimi është shumë i rëndësishëm dhe është një ndër kriteret e para për të fituar një vend pune dhe si mund të aplikojmë për një vend pune. Ne shikojmë se cilën prej këto me radhë. Ku mund të kërkojmë punë? Vendet ku mund të kërkojmë punë, sigurisht punë të cilat janë për ne, janë vendet në të cilat bëhen pushime, apo janë pika turistike që kërkojnë punonjës që nuk ka nevoj për një kohë të plot për të punuar në punë, mund të kërkojmë punë në restorante dhe fast food, mund të kërkojmë punë në kinema, në njoftimet e punësimit në gazet, por sigurisht edhe në panajiret e punësimit për të rinjtë. Si duhet të aplikojmë për një punë? Për të aplikuar për një punë, duhet të plotësojmë CV-n ton, i cili është jetëshkrimi, është gjithë jeta jonë, e cila përfshin disa rubrika kryesore: informacionin personal, arsimin, përvojën tuaj në punë, trajnimet që keni, aftësitë tuaja personale dhe gjuhët e huaja që ju zotroni. Mos arroni, jetëshkrimi apo CV-ja juaj duhet të jetë plotësuar sakt dhe pa gabime. Duhet të jetë plotësuar me kompjuter, duhet të jetë plotësuar në gjuhën letrare, mos përdorni shkurtime. Shpeshherë të rinjt, teksa komunikojnë me njërin tjetrin, përdoren shumë shkurtime, por duhet keni kujdes. Teksa çojmë një jetëshkrim apo një CV, kurse si nuk duhet përdorim shkurtime dhe gjithmonë duhet të përdorim një gjuhë letrare. Plotësojeni në kompjuter CV-n tuaj dhe dërgojani disa personave që ju mendoni se mund t'ju punësojnë. CV-ja apo jetëshkrimi përfshin informacionin e saktë. Mos gënjeni në CV-n tuaj sepse më vonë do të shikoni që një diçka që ju e keni shkruar nuk është një informacion i saktë për ju dhe kjo do të bënte që ju të linit një përshtypje të keqe tek personi që do t'ju merrte në punë. Ruani profesionalizmin dhe mbasi ta përfundoni CV-n tuaj, printojeni atë. Shikoni në qoftë se keni gabime drejtshkrimore, e keni vendosur ët edhe çt dhe më pas printojeni përsëri dhe dorëzojeni. Në këtë figurë është sigurisht një formë civile, një ndër civit më të përdorura është formati Europass. Në lidhje me foton në CV ka disa kritere. Shteti shqiptar e kërkon vendosjen e fotos në CV-n tuaj, kurse disa vende, siç për shembull janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, CV-n gjithmonë e kërkojnë pa foto, kjo për të treguar që personat që do të marrin punë kandidatin i cili ka çuar CV-n, nuk do ta diskriminojnë nga pamja e tij në lidhje me mënyrën se si duket, por edhe ndoshta nëse do tregonte dhe besimin fetar fotoja që ai do të tregonte. Në pjesën e parë, sigurisht që lidhen informacionet që lidhen me ju personalisht, informacionet vetjake, emri, mbiemri, atësia, numri, adresa, emaili, më pas edukimi, i cili fillon nga edukimi fundit, edukimi momentan në edukimet e tjera, më pas lidhet me eksperiencën në punë që ju keni patur, ndoshta mund keni patur eksperiencë pune vullnetare gjatë pushimeve verore, cilat janë disa projekte ku keni marrë pjesë, disa kualifikime që keni bërë, dhe cilat janë gjuhët e huaja që ju dini dhe cili është niveli këtyre gjuhëve të huaja dhe sigurisht do të ishte shumë mirë në qoftë se ju do t'i kishin mbrojtur këto gjuhë të huaja. Një pjesë e rëndësishme në kërkimin e një vendi pune sigurisht është letra e motivimit. Është një letër që tregon pse ju jeni kandidati i duhur që duhet të zgjidheni për këtë vend pune. Letra e motivimit paraqet të dhënat tuaja dhe përvojën për punën në të cilën aplikoni. Kjo letër, në bazë shkrimit që shkruani, sigurisht do tregoni pse ju jeni kandidati i duhur për këtë pozicion pune dhe pse duhet ju marrin ju në krahasim me kandidatët e tjerë. Mbasi kemi plotësuar gjitha këto halka dhe jemi përzgjedhur për vendin e punës, për intervistën për vendin e punës, atëherë çfarë duhet të bëjmë ne? Sigurisht duhet të mësojmë sa më shumë informacione në lidhje me kompaninë ku po aplikojmë. Ndoshta persona mund na bëjnë pyetje në lidhje me kompaninë, pse dëshironi të punoni në kompaninë tonë edhe çfarë mendoni ju se do i sillni të mira kompanisë ku ju do dëshironi të bëni pjesë. Shumë e rëndësishme kodi etikës në lidhje me veshje, një veshje profesionale.
paraqiteni në orar, madje duhet paraqiteni më herët, asnjëherë mos shkoni me vonesë në intervistë, sepse kështu duhet do të jepni përshtypjen që jeni një person që nuk zbaton orarin dhe përdorni një gjuhë letrare. Gjatë intervistës, këshilla për të mbajtur mend është mos shivon, mos hajde i shoqëruar me një shok, mos vendos syze dielli apo kapele, mos kritiko pundhënsin e mëparshëm, sepse kjo do të krijonte përshtypjen që ti je një person që kritikon të tjerët, dhe mos përfshij informacione të rreme, pavarësisht se do të pëlqenin edhe do të bënin që të merrni në punë, gjithmonë trego aftësitë dhe cilësitë që ti i ken realisht. Kjo ishte tema për sot, faleminderit për vëmendjen.